Rasti i rallë po marim mbledhjen e rallës së Këshillit Bashkian, por në kushtet e fatkeqësisë natyrore. Në bazë të rregullores së aprovuar erën e fundit, sot po e zhvillojmë mbledhjen nëpërmjet online, pra nëpërmjet rrjeteve sociale. Jemi të pranishëm këtu 17 këshilltarë, të cilët i shikoj dhe kemi bërë apelin, pra jemi më shumë se 50% e antarëve të këshillit dhe mbledhjen e deklarojmë të hapur. Mbledhje e jashtëzakonshme në kushtet jashtëzakonshme në bashkinë e Pogradecit. Këshilli bashkiak, ndryshe nga herët e tjera, kësaj radhe nuk është mbledhur në sallën e takimeve, por e kanë realizuar diskutimin e tyre përmes videokonferencës. Është bërë kështu edhe miratimi i ndihmave ekonomike për familjet në nevojë, në mënyrë që të mos ketë vonesa, ndërkohë që një nga propozimet e kryetarit të Këshillit bashkiak të Pogradecit ka qenë edhe zërimi taksave për ato biznese, të cilat kanë ndaluar aktivitetin e tyre si pasojë e udhëzimeve qeveritare për parandalimin e COVID-19. Për sot kemi vetëm një projekt vendim të erdhur nga administrata e bashkisë. Projekt vendim për dhënien e ndihmës ekonomike nga fondi 6% i fondit të kushtëzuar për bllok ndihmën ekonomike për periudhën 1/29/2020. Me 17 vota miratohet projekt vendimi i ditës së sotme për ndihmat ekonomike. Atëre, jashtë rendit të ditës, dua t'ju vë në kujdes të gjithë këshilltarët, të cilët janë në zonat e tyre, duhet të bashkëpunojnë me njësitë administrative për problematikat e ndryshme që mund të shfaqen. Bashkia Pogradec ngelet ende e paprekur nga ky virus dhe nga deklarata e përditshme tani më nga Ministria e Shëndetësisë. Është bërë me dije se asnjë qytetar i kësaj bashkie nuk rezulton të jetë pozitiv i prekur nga virusi COVID-19.